Miqtë të nderuar, përshëndetje dhe mirë se vini në skemën e re programore të televizionit Art. Kemi nderin që këtë skemë të re programore ta çelim me një intervistë ekskluzive me presidentin e Shqipërisë, zotin Bujar Nishani. Zotin Nishani, mirë se erdhët. Kënaqësia është për mua dhe ju uroj mbarësi në këtë edicion të ri që po nisni. Zoti President, le ta çelim këtë bashkëbisedim me vlerësimin tuaj për marrëdhëniet dypalëshe Maqedoni-Shqipëri, Shqipëri-Maqedoni. Si vlerësoni këtë? Shqipëria e ka konsideruar si një prioritet të rëndësishëm, jo vetëm të politikës të jashtme, jo vetëm të politikës rajonale, por edhe të marrëdhënieve ndërfqinësore, si shumë të rëndësishme ndërtimin dhe konsolidimin e marrëdhënieve shumë të mira me Maqedoninë. Kjo për një sër arsyesh, më së pari si një vend fqinj, pasi Shqipëria në politikën e saj të jashtme ka në prioritetet konsolidimin e marrëdhënieve të fqinjësisë mirë, orientimin e këtyre marrëdhënieve drejt jo vetëm komunikimit, por edhe orientimit veçanërisht në zhvillimet ekonomike, komunikimit të përbashkët me gjitha vëndet fqinje, por edhe për vetë veçorin që ka Maqedonia, për ekzistencen atje të faktorit shqiptar si një element jetësor i shtetëformimit të Maqedonisë, por dhe si një urë shumë e rëndësishme për marrëdhëniet e mira midis Shqipërisë dhe Maqedonisë në kontekstin e dy shteteve dhe dy vendeve. Kështu që përpjekjet dhe angazhimet e Shqipërisë kanë qenë mbeten njëkohësisht mjaft të angazhuara dhe të rëndësishme për ta forcuar gjithmonë më shumë marrëdhënien e fqinjësisë mirë dhe marrëdhëniet e mira midis Shqipërisë dhe Maqedonisë, jo vetëm në kontekstin e atyre që unë përmenda më lart, por edhe duke konsideruar si një të ardhme të përbashkët, jo vetëm në rajonin e Ballkanit që jemi tashmë dy vende, por edhe në kontekstin e prioriteteve strategjike që dy vendet tona kanë shpallur, që është procesi i integrimit euroatlantik. Pra, si Shqipëria që është antare NATO-s dhe fokusuar tashmë tek procesi i integrimit në familjen europiane, ashtu dhe që Maqedonia e angazhuar tashmë në antarësimin e NATO dhe në Bashkimin Evropian, i shohim si një mundësi reale për të fokusuar jo vetëm në aspektin e komunikimit, por edhe të koordinimit të përpjekjeve të përbashkëta në mënyrë të tillë që përmes projekteve rajonale dhe projekteve ndërkufitare dhe projekteve të dy vendeve të zhvillojmë dhe të ecim përpara veçanërisht në aspektin ekonomik, i cili është aq i domosdoshëm për qytetarët e dy vendeve tona. Megjithatë, zoti president, le të përqendrohemi tek fillimi i bashkëpunimit të dy palësh. Fitohet përshtypja kryesisht nga Tetova se Maqedonia dhe Shqipëria mund të bëjnë shumë çka dhe fjalën kryesore në këtë rrafsh para se gjithash duhet ta kenë politikanët. Pa dyshim që edhe Shqipëria dhe Maqedonia kanë shumë dhe shumë punë të tjera të përbashkëta dhe angazhime dhe përpjekje për të bërë në radhë parë në interes dhe të qytetarëve të vendeve tyre, por edhe në aspektin e bashkëpunimit dypalësh. Është e natyrshme që qytetarët ta kenë orientimin dhe këndvështrimin e tyre dhe pritshmërinë e tyre tek politikanët, sepse ajo është klasa vendimtarëse në sistemin politik që është organizuar shoqëria, jo vetëm në Shqipëri dhe në Maqedoni. Por, unë jam i bindur që pritshmëritë e qytetarëve, si në Shqipëri dhe në Maqedoni, kanë të bëjnë me angazhimet reale, e cila në fillim nisë tek vullneti dhe tek vullnet real i qartë dhe i hapur i politikanëve për të marrë vendime në interes të jetës dhe të qytetarëve të vendeve tyre, nga ana tjetër tek mënyra e funksionimit të institucioneve demokratike të vendit, si në Shqipëri, ashtu edhe në Maqedoni, sepse pavarësisht janë politikanët ata që janë vendimtarësi dhe kjo është vërteta, por nuk mund të jenë ata garantuesit e funksionimit të demokracisë, nuk mund të jenë ata garantuesit e funksionimit të shtetit, përkundrazi duhet të jenë mekanizmat e shtetit ligjor, duhet të jenë
institucionet jo vetëm të ndërtuara, por edhe funksional nga pikpamja demokratike që të garantojnë pikërisht këto pritshmëri, këto të drejta dhe këtë prosperitet të qytetarëve. Prandaj harmonizimi midis përgjegjësisë dhe përgjegjshmërisë së politikanëve me konsolidimin dhe funksionimin demokratik të institucioneve është ajo që ka qytetarët në të vërtet presin. Shpeshherë neve mundohemi të shmangim rëndësinë që qytetarët japin asaj që unë e quajta si pjesa harmonizuese e përgjegjësisë qytetarëve, që është mekanizmi, që është shteti, që janë institucionet, dhe e fokusojmë në mënyrë tillë tek leadershipi i politikanëve, që nuk është gjithçka. Kur është fjala për leadershipin e politikanëve, mbasaj këtë pyetje duhet ta shtroj diku tjetër. Nga pala Maqedonës, nga qeveria e Maqedonisë saksisht pohojnë se është bërë një propozim për një mbledhje të përbashkët të dy kabineteve qeveritare të Tiranës dhe të Shkupit, por atëherë sot ka mbetur përgjigja nga Tirana ka qenë sot hë nesër. Këtu qëndron dallimi midis retorikës dhe angazhimit konkret, midis vullnetit real dhe natyrisht çështjeve të cilat i kalojnë teatralitetit politik të politikanëve të caktuar. Unë personalisht e kam përgëzuar e mbështes fort kontakte të tilla dhe takime të tilla midis qeverive të vendeve të rajonit ton. Ka pasur një eksperiencë shumë të mirë të nisur midis dy qeverive të Shqipërisë dhe të Kosovës. Duhet vijoj pa diskutim edhe me Maqedoninë, me Malin e Zi, pasi vendet tona në aspektin e zhvillimit strategjik janë të fokusuar që të gjitha në objektivat përbashkëta. Po të shikosh objektivat strategjik që ka Maqedonia, janë ato të integrimit e Euroatlantik, janë ato të zhvillimit ekonomik, janë ato të angazhimeve në projektet përbashkëta nën kujdesin dhe mbështetjen e Bashkimit Evropian, të Komisionit Evropian, po kështu dhe në Shqipëri, po kështu dhe në Kosovë. Pra kontaktet janë më së domosdoshme aq më tepër dhe një herë e përsëris, sepse ka një rëndësi të jashtëzakonshme fakti që në Maqedoni qeveria përbëhet edhe nga shqiptarë, pra përfaqësues të forcave politike shqiptare. Në Maqedoni shqiptarët janë një element i cili garanton stabilitetin dhe funksionimin e shtetit të Maqedonisë. Në Maqedoni shqiptarët janë qytetarë të cilët kontribuojnë përmes taksave, përmes angazhimeve, përmes kontributeve të tyre si individ, si komunitet, si familje, si shoqëri në përparimin e vendit të tyre. Pra në këtë kontekst, takimet dhe jo vetëm takimet formale, por takimet të cilat të prodhojnë një angazhim të përbashkët, të prodhojnë realizimin e projekteve të përbashkëta, të prodhojnë një impakt të drejtë për drejtë tek jeta veçanërisht ekonomike, por edhe sociale dhe kulturore dhe shoqërore, qoftë qytetarëve në Shqipëri, qoftë qytetarëve në Maqedoni, mbeten një domosdoshmëri dhe janë një çështje e cila duhet realizuar dhe nuk ka asnjë arsye e cila duhet të shtyhet. Natyrisht që situata në Maqedoni, veçanërisht kriza e rëndë politike që e ka përfshirë Maqedoninë, mund të krijojë problematika të tilla, por unë besoj që këto duhet të mbeten pjesë e një agjende të pandryshuar në të ardhmen. Përmendët krizën politike në Maqedoni, zoti president, ju jeni prononcuar për zhvillimet e 9 majt në qytetin e Kumanovës. Cili është vlerësimi juaj për teleshikuesit tanë, kur është fjala për atë që ndodhi në Kumanovë? Më së pari unë ju falenderoj për pyetjen, sepse më jepni mundësinë edhe një herë që t'i dërgoj të gjithë qytetarëve shqiptar të Kumanovës solidaritetin tim dhe simpatinë e veçantë për vuajtjen, terrorin e padrejtë që ata patën gjatë asaj dite. Qytetarët e pafajshëm të Kumanovës nuk kishin pse vuanin atë lloj terrori policor. Nga ana tjetër është një ngjarje e cila pa diskutim kërkon të hetohet dhe të qartësohet. Unë shpreh edhe një herë ngushëllimet për gjithë jetët e humbura në Kumanovë. Vlerësoj në mënyrë maksimale shqiptarët e Kumanovës, të cilët nuk kanë në grackën e paraqitjes së këtij konflikti si një konflikt ndëretnik, çka nuk është një konflikt ndëretnik,
qartazi, por se cila ka qenë situata në të vërtet para asaj ngjarje, gjatë asaj ngjarje dhe pas asaj ngjarje, kërkon domosdoshmërisht në radhë parë për interesin e Maqedonisë, për interesin e qytetarëve të Maqedonisë, për interesin e demokracisë dhe parimeve të shtetit ligjor dhe të drejtës të Maqedonisë, hetim transparent, hetim të besueshëm, hetim i cili të njohë në radhë parë qytetarët e Maqedonisë, qytetarët e Kumanovës, por edhe të gjithë vendet mike dhe partnere dhe komunitetin ndërkombëtar, se cila është e vërteta asaj ngjarje, pasi ka shumë paqartësi, ka shumë informacione të ndryshme, jo vetëm në media, kështu që unë pres ashtu siç edhe tashmë është artikuluar edhe nga të gjitha vendet miqt, partnerët e Maqedonisë dhe qytetarëve të Maqedonisë, që nga Washingtoni deri në Bruxelles, që ajo ngjarje kërkon një hetim dhe një zbardhje të veçantë. Jam i bindur që përfshirja e ekspertizës ndërkombëtare në hetimin e kësaj çështje do të ndihmojë shumë në besueshmërinë, por edhe në transparencën e hetimit të kësaj ngjarje. Por nga ana tjetër, un jam shumë interesuar dhe jam i bindur që jo vetëm në Shqipëri dhe qeveria shqiptare, institucionet shqiptare, por dhe ato ndërkombëtare presin që të shikojë një ndihmë të drejtpërdrejtë ndaj banorëve të pafajshëm të Kumanovës, që ju dëmtuan pronat, ju dëmtuan shtëpitë, kaluan një terror psikologjik të panevojshëm, të paarsyeshëm, të pamerituar, dhe nga ana tjetër çdo akt kriminal padyshim që jo vetëm duhet hetuar, por dhe duhet dënuar. Zoti president, ka çështje të hapura mes Maqedonisë dhe Shqipërisë nga pala maqedonase, mund të dëgjohet se Tirana zyrtare ende zvarrit njohjen e emrit kushtetues, njohjen e Maqedonisë me emrin kushtetues. Tirana ka qenë ndër vendet e para që jo vetëm ka njohur pavarësinë e Maqedonisë, por dhe emrin e saj. Tirana gjithmonë e ka trajtuar, ka komunikuar në rrugë zyrtare në të gjitha rastet me emrin zyrtar të Maqedonisë, të Republikës Maqedonisë, dhe nuk ka asnjë lloj dileme në këtë rast. Por çështja në diskutim dhe çështja e hapura kemi. Veçanërisht është çështja e respektimit të drejtave kushtetuese, të drejtave dhe lirive demokratike të shqiptarëve në Maqedoni, që janë të kornizuara me marrëveshjen e Ohrit, e cila është një marrëveshje jo thjesht e arritur ndërmjet palëve dhe partive politike në Maqedoni, por është një marrëveshje e cila është realizuar me mbështetjen dhe me garancinë e faktorit ndërkombëtar, ndaj që gjithë palët, partitë politike në Maqedoni, veçanërisht shumica qeverisë në Maqedoni, por edhe aktorët dhe partnerët ndërkombëtar kanë përgjegjësi që ta shohin të marrëveshjet të nënshkruar dhe të arritur të realizuar plotësisht në frymë dhe në gërm, si një element e cila do t'i kontribuojë stabilitetit të Maqedonisë. Një nga çështjet për cilat neve mbetemi mjaft të vëmendshëm dhe të interesuar është të shohim përparimin dhe zhvillimin ekonomik dhe social të shqiptarëve dhe të zonave ku jetojnë shqiptarët në Maqedoni, pasi dukshëm ka një diferencë në zhvillimin e infrastrukturë, në zhvillimin shoqëror, në zhvillimin social, në zhvillimin ekonomik të zonave ku banojnë shqiptarët në Maqedoni, dhe kjo nuk është e mirë padyshim në radhë parë për shqiptarët, për qytetarët që jetojnë atje, por nuk është e mirë as për Maqedoninë vet, pasi sjellja e kontrasteve të tilla të zhvillimit ekonomik sjell padyshim një agravim dhe acarim të çështjeve sociale dhe eksplodim të çështjeve dhe të sjelljes shoqërore, siç ndodh në çdo vend ku ka diferenca të zhvillimit ekonomik midis rajoneve apo zonave të ndryshme të një vendi të caktuar, pavarësisht se ku ndodhet ai vend. Pra, këto janë çështje të cilat janë padyshim çështje të hapura midis Shqipërisë dhe Maqedonisë. Shqipëria gjithmonë e ka konsideruar dhe vazhdon ta trajtojë këtë si një çështje që në radhë parë duhet zgjidhur nga institucionet e Maqedonisë, sepse janë ato përgjegjësit në raport me kushtetutën e vendit të tyre, në raport me angazhimet e tyre. Janë çështje në radhë parë më shumë ti
të partive dhe të përfaqësuesve politik të shqiptarëve në Maqedoni, sesa të institucioneve të shtetit shqiptar, por shteti shqiptar nuk mund të i kursesi përgjegjësisë dhe angazhimet që duhet ketë për ta ndjekur dhe për ta kërkuar në vijimsi realizimin e kësaj marrëveshje. Në këtë rrafsh, zoti president, si do t'ju përgjigjeshi qarqeve maqedonase, të cilët këtë angazhim tuaj të palës shqiptare të Tiranës zyrtare, cilësojnë si, po mundohem të citoj, paternalizëm? Unë jam personalisht një njeri i cili në kulturën time politike, por dhe institucionale, tërsisht jashtë paternalizmit. Shqipëria nuk mund të bëj paternalizëm, jo vetëm ndaj shqiptarëve në Maqedoni, por as ndaj shqiptarëve në Kosovë, as ndaj shqiptarëve në Maltëzi, as ndaj shqiptarëve në Luginë të Preshevës, sepse shqiptarët kudo ku jetojnë kanë institucionet e tyre, kanë instrumentet e tyre politik institucional, kanë të zgjedhurit e tyre përfaqësuesit e tyre politik. Në Maqedoni një pjesë e klasës politike dhe një pjesë e përfaqësuesve të shqiptarëve janë në qeveri, se një pjesë janë në opozitë, sipas përkatësisë së tyre dhe për zgjedhjes politike që ata kanë bërë në mënyrë krejt institucionale dhe sovrane, por që Shqipëria dhe institucionet shqiptare, ashtu siç edhe partnerët e tjerë ndërkombëtar, të kërkojnë zbatimin e marrëveshjes së Ohrit, sepse marrëveshja e Ohrit në frymë dhe në gërmën e saj, në zbatimin pa e kujvokë të saj, në mënyrë të drejtë për drejtë të plotë, ka të bëjë jo vetëm me stabilitetin e Maqedonisë, por çdo instabilitet dhe çdo cënim i stabilitetit të Maqedonisë reflekton padyshim pastaj edhe në vendet e tjera fqinje, në vendet e rajonit. Dhe çdo destabilitet i rajonit në aspektin politik apo social është padyshim me influenca edhe në Shqipëri. Pra aq më tepër që ajo prek qytetarët e kombësisë shqiptare, çka është një detyrim kushtetues në Shqipëri, kujdesi për shqiptarët kudo ku ata jetojnë. Kështu që nuk ka asnjë nocion dhe asnjë konotacion i cili e justifikon, nëse është i tillë, deklarimin për një lloj paternalizmi nga Shqipëria, sepse nuk ka një paternalizëm të tillë, por ju garantoj që interesimi, angazhimi dhe vëmendja e Shqipërisë, jo vetëm që duhet vazhdoj, por është një detyrim i sankcionuar në Kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Zoti president, le të kalojmë në një çështje tjetër. Një deklaratë e kryeministrit shqiptar lidhur me bashkimin e Kosovës me Shqipërinë nuk është mirëpritur si në Beograd, do të thosha edhe në Shkup, por edhe në kancelaritë perëndimore. A flet kjo për një kurs të ri të Tiranës zyrtare, apo ishte një rast që duhet harruar? Unë nuk i komentoj, jo vetëm zakonisht, por asnjëherë deklaratat veçanërisht të politikanëve të tjerë, aq më tepër të kryeministrit të Shqipërisë apo të çdo kryeministri të vendeve tjera, por posaçërisht të politikanëve shqiptar, të cilët kanë pikpamjet e tyre politike, kanë këndvështrimet e tyre politike, natyrisht në çdo rast kur presidenti ka për detyrë dhe obligim kushtetues të mbrojë çështjet që lidhen drejt për së drejti me përgjegjësinë e tij kushtetuese, me obligimet e tij si mbartës i unitetit të popullit, por dhe si përfaqësues i Republikës së Shqipërisë, pa dyshim që do të jetë prezente, do të angazhohet. Ajo që unë mund të garantoj dhe mund të përsëris, ka të bëjë me faktin që Shqipëria dhe shqiptarët kurrë në historinë e tyre nuk kanë qenë agresiv ndaj tjerëve. Kurrë nuk kanë qenë sulmues, përkundrazi, kanë qenë gjithmonë në përpjekje për të mbijetuar, për të ruajtur, për të rezistuar dhe për të mbrojtur qoftë integritetin e tyre, qoftë sovranitetin e tyre, qoftë identitetin e tyre. Dhe natyrisht proceset e integrimit europian kulmojnë, ashtu si që është modeli sot europian, në hapësira ku kufit administrativ e humbasin kuptimin e tyre për shkak të lëvizjes së lirë të njerëzve, për shkak të lëvizjes së lirë të mallrave, për shkak të lëvizjes dhe ndërthurjes së kulturave, për shkak të komunikimit intensiv, pa marrë parasysh se në cilin qytet, në cilin territor ndodhen forume të caktuara, ndodhen institucione të caktuara, ndaj edhe unë i besoj shumë kësaj që edhe çështja kombëtare shqiptare do të gjejë realizimin e saj madhor në
hapësirën europiane në bërjen pjesë në bashkimin europian të Shqipërisë, të Maqedonisë, të Kosovës, të Malit Zi, të Serbisë, pra të gjitha këtyre vendeve që e aspirojnë, e kanë në platformën e tyre politike, e kanë në objektivat e tyre politik, e kanë në objektivat e tyre strategjik, e kanë edhe pjesë të agendës tyre të punës përditshme. E vazhdojmë këtë bashkëbisedim pas një pauze publicitare, zoti president. Mishë të ndërruar, vazhdojmë bashkëbisedimin me presidentin e Shqipërisë, zotin Bujar Nishani. Zotin Nishani, le të flasim pak për çështjen e Kosovës. Ka zhvillime, do të thosha, të nxehta këto ditë të fillim të qershorit në skenën politike të Prishtinës. Pritet ngritja e gjykatës speciale. Cili është vlerësimi juaj? Kosova ka përparuar në mënyrë të paimagjinueshme, jo vetëm për ne shqiptarët, por dhe për shumë skeptik të tjerë, të cilët pas çlirimit dhe pas pavarësisë së Kosovës e kundërshtonin realitetin e ri në Ballkan me argumenta gjithsesi prapë them skeptike se një shtet i ri si Kosova as nuk mund të ekzistojë dot, as nuk mund të funksionojë dot. Ndaj sot realiteti tregon krejt të ndryshmen. Kosova jo vetëm që është një realitet i pakthyeshëm, si një shtet i ri i rajonit tonë dhe i Europës, por që ka arritur që brenda një kohë të shkurtër të ndërtoj institucione, të punoj për konsolidimin e tyre, të vendoset tashmë si një aktor, jo vetëm real dhe qëndrueshëm, por edhe aktiv në iniciativa dhe në angazhime rajonale. Kështu që unë krahas vlerësimit shumë të madh që kam për shoqërinë, për qytetarët në Kosovë, dhe jo vetëm për shqiptarët, por edhe për minoritetet e tjera, të cilët me përgjegjësinë e qytetarit që jeton në një vend, në një shtet caktuar, merr përsipër obligimet për të përçuar më tej në jetën politike, jetën publike, jetën shoqërore, sociale të vendit. Por edhe për klasën politike, që pavarësisht problematikave të ndryshme që ka dhe jo vetëm në Kosovë, ka ditur që ta orientoj vendin drejt zgjidhjeve më të mira dhe drejt përparimit. Natyrisht sfidat shumë të mbeten përpara. Çështja e gjykatës speciale unë e kam konsideruar dhe vazhdoj ta konsideroj si një shprehje e maturisë, e angazhimit institucional, por edhe e të qenit krejt mendje hapur të institucioneve dhe shoqërisë në Kosovë, gjykata speciale as nuk do mundet dhe as nuk do të jetë e tillë sa të cënoj integritetin e luftës çlirimtare të Kosovës. Lufta çlirimtare, aktiviteti i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, gjaku i derdhur për çlirimin e Kosovës, janë ndër luftrat jo vetëm në historinë e rajonit ton edhe të Europës, por dhe në historinë botërore më të pastra dhe më dinjitoze, sepse u ngritën përballë një pabarazie të madhe të dhunës militare të Miloševićit, përballë një situate e cila me shpejtësi po realizonte gjenocid dhe spastrim etnik ndaj popullatës civile dhe të pafajshme, u ngritën në mbrojtje të trojeve tyre të cilat mbashin të pushtuar prej shumë e shumë kohësh nga Serbia, dhe natyrisht që ishte një luftë e cila u alternua me partnerët më të mirë dhe më të rëndësishëm ndërkombëtar, si që ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si që ishte NATO dhe vendet anëtare të NATO-s në Europë, ishte një luftë e cila jo vetëm bëri rezistencë ndaj agresionit dhe ndaj gjenocidit, por ishte një luftë e cila realizoi një aspekt mjaft të rëndësishëm atë të kontributit toksor, pra të alternuar me një strategji mjaft mirë të Aleancës Atlantikut të Veriorë. Pra ishte një luftë e cila u pranua si
aleant, si aleans, nga bota e qytetëruar, nga bota e civilizuar, dhe solli lirinë e një vendi, solli lirinë e një populli, sot mbrojtjen e jetëve të qytetarëve. Nga ana tjetër, instrumentat të tillë, të cilët kërkojnë të hetojnë mbi pretendime të ndryshme që mund të kenë individ apo institucione të ndryshme, janë krejt normale, jo vetëm të ngrihen dhe të funksionojnë, por nga ana tjetër ata do të jenë dhe instrument të cilët do të pastrojnë pa diskutim edhe çdo akuzë krejt të pabazë apo të motivuar politikisht që mund të jetë ngritur deri më sot kundër ushtrisë shërimtare të Kosovës, kundër luftës së Kosovës dhe kundër lirisë së popullit të Kosovës. Le të flasim pak për marrëdhëniet shqiptaro-serbe. Zoti president, jo më larg se këtu e një javë më parë ju keni pritur kryeministrin e Serbisë Vučić. Si i vlerësoni këtë marrëdhënie? Shqipëria dhe Kosova janë dy vendet rajonit. Ne do të jemi këtu. Për Serbinë ne keni. Më falni. Shqipëria dhe Serbia janë dy vendet rajonit. Ne do të jemi këtu. Janë dy popuj që jetojnë në këtë rajon. Historia ka qenë shumë e vështirë. Ka qenë e vështirë pasi Shqipëria dhe Shqiptarët ndërsi kanë vuajtur në mënyrë dramatike nga pushtimet serbe, nga spastrimet etnike, dhe historia natyrisht që nuk duhet harruar dhe duhet të mbajtur gjithmonë parasysh në kontekstin për të reflektuar. Për të reflektuar se cila është rruga më e mirë që duhet ndjekin popujt dhe vendet në mënyrë të tillë që të ikin prapambetjes, të ikin luftës, të ikin vrasjes, të ikin mbetjes të izoluar dhe të shkojnë gjithmonë drejt zhvillimit. Dhe zhvillimi vjen përmes të qenit i hapur, përmes të qenit në komunikim, përmes të qenit në kontakt, përmes lëvizjes tek njëri tjetri, dhe natyrisht duke u fokusuar në interesat përbashkëta që besoj në momentet aktuale, integrimi evropian është një interes i përbashkët. Megjithatë, zoti president, nuk mendoni se Kosova paraqitet si mollë sherrit, le të themi, mes Tiranës e Beogradit zyrtar, gjë që u pa edhe në prononcimet më të fundit të dy kryeministrave, zotit Rama dhe zotit Vučić? Po, nuk jam shumë emocional zakonisht ndaj retorikës. Unë nuk afektohem shumë nga retorika. Mirë do tjetë që ne të jemi më pranë real politikës, sepse shpesherë në njëherë retorikat e panevojshme kryojnë dhe perceptime jo të sakta tek, le themi, tek qytetarët, në përgjësi tek shoqëria. Shiko, ka një qëndrim krejt ndryshëm, diametralisht kundërt midis Shqipërisë dhe Serbisë në lidhje me Kosovën. Serbia vazhdon të ngul këmbë dhe besoj që këtë e vazhdon të bëj për forcë të retorikës më shumë disë sa të bindjeve që ka, ndaj mosnjohjes pavarësisë Kosovës, kur në të vërtetë është një realitet që nuk e kthen dot më as Serbia, as Shqipëria dhe as kusht tjetër nuk mund të kthej dot më. Ai është një realitet që vetëm hecën për para. Natyrisht ka ngarkesa emocionale dukshëm të forta brenda shoqërisë serbe, që edhe këtu unë e shoh si një përgjegjësi dhe përgjegjshmëri të gjeneratës së re politike serbe që duhet ta marrë përsipër si përgjegjshmëri për ta qartësuar dhe për ta orientuar në tërësi perceptimin edhe ndjesitë e shoqërisë serbe në drejtimin më të mirë dhe më të përshtatshëm për vetë atë shoqëri, por edhe për bashkëtesën dhe për të ardhmen e vendit. Unë besoj që marrëdhëniet midis Serbisë dhe Kosovës janë të orientuara në një drejtim pozitiv, jo vetëm dialogu dhe marrëveshjet, por le të shohim, domethënë Serbia ka pranuar de facto përfshirjen e Kosovës në nismat rajonale dhe tashmë Kosova jo vetëm që ulet si e barabartë me Serbinë, me Shqipërinë dhe me të gjitha vendet e tjera të rajonit, por është edhe kontributore në këto iniciativa të rëndësishme. Jam i bindur që do të konsolidohet akoma më shumë dhe më tej ky raport i marrëdhënieve. Nuk kemi një situatë të shkëlqyer veçanërisht në zbatimin e marrëveshjeve dhe për sa kohë të vonohet
në mënyrë të sforcuar, në mënyrë artificiale, zbatimi marrëveshjeve të arritura midis Serbisë dhe Kosovës, kjo nuk është në favor as të Serbisë, nuk është në favor padyshim as të Kosovës, nuk është në favor as të rajonit, nuk është në as të favor të proceseve të integrimit evropian të vendeve tona, që do të thotë nuk është në favor të zhvillimit ekonomik, infrastrukturor dhe social të rajonit, për pasoj të serbëve, të shqiptarëve, të maqedonasve, të malazezve, të boshnjakëve, të kroatëve e kështu me radhë. Pra, po dyshojmë këtu edhe greket. Po për të gjithë, padyshim që të gjithë. Të gjithë vendet e rajonit ton në favor të askujt nuk është. Historia e ka provuar këtë dhe besoj se mësues më të mirë dhe më të fortë dhe më të drejtë për drejtë se historia nuk është askush tjetër. Ndaj Shqipëria do të vazhdojë që të nxisë le të themi inkurajoj kontaktin, dialogun, bashkëbisedimin, zhvillimin e marrëdhënieve ekonomike me Serbinë, duke qenë gjithmonë mjaft e angazhuar dhe e vëmendshme ndaj zhvillimeve të në Kosovë. Mbetemi shumë të shqetësuar me ende me zhvillimet veçanërisht në veriun e Kosovës. Duhet ta kuptojnë që të gjitha vendet e rajonit, që të gjithë aktorët dhe operatorët e ndryshëm, që tendenca për të destabilizuar rajonet të caktuara nuk sjell jo vetëm përfitime politike, por përkundrazi krijon dëme të konsiderueshme veçanërisht atyre që i nxisin urat apo i shtyn urat e mosmarrveshjeve dhe të destabilitetit. Dhe jam i bindur që qytetarët kudo që jetojnë, pavarësisht se sa aktiv janë ata në bërjen e opinionit dhe prezent në përcjelljen e opinionit, sepse qytetarët nuk e kanë luksin që kemi ne politikanët që përmes ndihmës që jep media të përcjellim mendimet dhe të bëjmë opinione, por jam i bindur që realiteti njihet shumë mirë tek qytetarët e thjesht, e njohin fare mirë se kush është e mira dhe kush është e keqja. Zoti president, si do t'ju përgjigjeshi atyre të cilët thellimin e bashkëpunimit, do të thosha politik ndër shqiptar në rajon e vën funksion të sikundër thuhet krijimit të asaj që quhet Shqipëri e Madhe. Shqipëria e Madhe është një tezë e krijuar nga ata të cilët e coptuan Shqipërinë. I coptuan trojat shqiptare. Ka qenë një platformë dhe vazhdon të mbetet një platformë antishqiptare. E kanë krijuar këtë platformë të Shqipërisë së Madhe për të justifikuar coptimin e trojeve shqiptare. Dhe vazhdojnë ende ta mbajnë gjallë qarqe të caktuara, pikërisht duke parë që faktori shqiptar në rajon është faktori kryesor, është një faktor kyç për fatin e mirë të shqiptarëve në radhë parë, por dhe të rajonit dhe në tërësi të hapësirës europiane, janë faktor që i kontribuojnë stabilitetit dhe mirëkuptimit. Është një faktor i cili është i prirur dhe i qasur nga komunikimi, nga të qenit i hapur, nga të qenit të orientuar drejt principeve më të mira dhe vlerave më të mira europiane, pa diskutim që jemi fanatik në mbrojtjen e identitetit tonë kombëtar, të vlerave dhe të një trashëgimie kulturore të jashtëzakonshme që e kemi, të pakrahasueshme për nga pasuria, por që për fat keq historia na penalizoi, nuk do të na penalizoi dot më. Edhe për këtë, sepse vetë shqiptarët tashmë e kanë kuptuar se sa e rëndësishme është qenia e tyre të orientuar drejt të qenit në komunikim, drejt të qenit në kontakt, drejt të qenit të hapur, drejt të qenit të mençur, drejt të qenit të urt në përcaktimin e prioriteteve dhe objektivave strategjik. Pra, për sa kohë e shohin që shqiptarët si faktor prosperojnë, me njerë dalin për sëri edhe tentojnë që të justifikojnë pikrisht nxitjen e urave tila të destabilitetit edhe të paracitjes së konflikteve të paqena ndër etnike, si rjedhoj asaj që është Shqipërie Madhe. Çdo të thotë Shqipërie Madhe, është pa dyshim një fakt historik i pakundërshtueshëm që trojët shqiptare u coptuan, por Shqipëria i ka njohur kufit ekzistues, Shqipëria nuk i revendikon kufi, Shqipëria nuk ka ndonjë angazhim as politik dhe as institucional për të kërkuar rishikim të kufive. Ne jemi të qasur drejt hapësirës europiane, e cila ka një koncept tjetër për kufit administrativ. Jemi
tërësisht në komunikim, jo vetëm me shqiptarët ku do kuajtë, por e me të gjitha nacionalitetet e tjera të vendeve të rajonit Ballkanit, duke qenë kaq të hapur, duke qenë kaq transparent, duke qenë kaq të drejtë për drejtë. Natyrisht që është objektivi ynë strategjik për ta zhvilluar, për të zhvilluar vendet tona, për të zhvilluar shoqëritë tona, për ta zhvilluar ekonominë, për ta përparuar emancipimin ton kulturor dhe shoqëror. Dhe kjo besoj që është obligim dhe detyrë e çdo shoqërie, jo vetëm e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Pak më parë përmenda grekët, vëhet re një tension politik mes Tiranës e Athinës zyrtare këto kohë të fundit. Mendoni, zoti president, se ky tension është i përkohshëm apo është i panevojshëm? Çdo lloj tensioni që Shqipëria mund të krijojë me vendet qinja është tërësisht i panevojshëm. Ne me Greqinë jemi një vend fqinj, jemi një vend mik. Kemi histori të përbashkët në rajon. Në Greqi jeton një komunitet shumë i madh emigrantës ekonomik shqiptar, të cilët janë të integruar në shoqërinë greke. Greqia është për nga pikpamja investitorëve të huaj, është renditet në vendin e dytë si investitori huaj në Shqipëri. Kemi një të ardhmë të përbashkët, është vend antar i Bashkimit Evropian. Në Shqipëri ka një minoritet grek i cili dhe ai është një kontributor mjaft pozitiv i shoqërisë shqiptare. Unë besoj që çdo tensionim është krejt i panevojshëm dhe nuk i shërben askujt. Po i afrohemi fundit këtij bashkëbisedimi, zoti president. Le të flasim pak për raportet e shefit të shtetit, raportet e presidentit Lishani me mazhorancën e majt. Shikuar nga Tetova apo Shkupi, duket se nuk janë gjithaqë të mira. Nuk janë të pëlqyeshme as pak, por unë dua vetëm një gjë të garantoj të gjithë bashkombasve të mi në Tetovë, në Maqedoni, po kudo që ata ndodhen, që ditën e parë që jam futur në zyrën e presidentit Republikës, kam pasur dhe kam një dhe vetëm një objektiv, të përfaqësoj me dinjitet institucionin e presidentit Republikës, të përfaqësoj me integritet pozicionin e kreut të shtetit. Natyrisht të mbetem i angazhuar dhe i prekupuar për të kontribuar me sa më shumë që tjetë mundur për çështjen kombëtare, për të promovuar vlerat e mëdha që bota shqiptare në aspektin kulturor, në aspektin identitar, në aspektin e vlerave ka trashëguar, mbart dhe mund t'i ofroj edhe Europës sot, që është një kontinent gjithashtu i vjetër. Nuk kam pasur dhe nuk kam asnjë objektiv, si themi, të fshehur nën tavolinë. Çdo gjë është e qartë si drita e diellit, por çështjet që kanë bënë me ruajtjen e integritetit, me ruajtjen e dinjitetit, me ruajtjen e figurës së presidentit Republikës, që nuk është një posedim personal privat i një individi që fati, shanci, historia, rrethanat e sjellin që të jetë në zyrën e presidentit Republikës në mandat të caktuar, por është një vlerë kombëtare, është një dimension shtetëror për cilën radh par kemi obligimin për ta kuruar dhe për ta paraqitur në mënyrën dhe për ta formësuar në mënyrën më dinjitoze që është e mundur. Pra, këto dimensione nuk kam ndërmend as t'i lejoj që të goditen, as të përbalten, as të denigrohen, përkundrazi, duke ruajtur tërësisht, jo vetëm parimet politike të cilave unë personalisht i besoj shumë, që kanë bënë me një kulturë civile në komunikim, me një integritet stoik dhe të fort të respektimit ligjit dhe të mosënimit ligjit, pavarësisht se çfarë interesash dhe të kujt dhe sa ato mund të preken, dhe për të vajtur në mënyrë krejt të qertë në komunikimin institucional, sepse në fund fundit individët që vinë në një pozicion të caktuar, qofshin këta president, qofshin kryeministra, qofshin ministra, apo ku diun se çfarë tjetër në pozicione administrative, vinë e shkojnë. Ndërsa imazhi i shtetit dhe serioziteti, integriteti dhe normaliteti i përfaqësimit dhe i prezantimit, ato pasaj mbeten si pjesë kontributesh. Megjithatë, zoti president, për shembull, fakti që nuk u emërua me kohë ambasadori i Shqipërisë në Shkup, burime nga qeveria
shqiptare e drejtojnë gishtin nga presidenca. Mirë, gjithmonë do të ketë artikulime politike, prandaj thash që unë jam i prirur që të me çdo lloj kosto personale, qoftë ajo e padrejtë, të mbroj integritetin e institucionit. Për mua, integriteti i institucionit dhe institucioni është shumë më i vlefshëm dhe më i rëndësishëm se sa, le të themi, përfitimi politik i Bujar Nishanit si individ. Në rastin e ambasadorit, dhe jo vetëm të Shqipërisë në Maqedoni, por dhe disa vende tjera, unë kam qenë shumë i hapur dhe i drejtë për drejtë me opinionin publik, kam kërkuar që qeveria të respektojë një standard krejt normal, përsa ko presidenti është ai që e mbron ambasadorin, duhet të konsultohet paraprakisht edhe për faktin se jo vetëm në një apo rast të izoluar, por në rastet përsëritura është vënë në pozitë të vështirë imazhi i shtetit shqiptar nga përfaqësuesit që kemi dërguar. Pikërisht e kjo ka ardhur për faktin sepse nuk kam dashur që të krijojë ngërçje të tilla komunikimi dhe tolerimi i pa kufishëm shpeshherë çon në vënien e pozitë vështirë të shtetit. Kështu që unë besoj që kam pasur të drejtë dhe kam të drejtë të kërkoj që të ketë një respekt të komunikimit ndër institucional në mënyrë që të shmangen problemet që mund t'i kushtojnë pastaj imazhit të shtetit. Edhe në rastin e Maqedonisë këtë kam kërkuar të ketë një konsul paraprake, dhe natyrisht që mungesa e ambasadorit në Maqedoni nuk është se ka sjell apo pasoja të tilla të cilat Shqipëria ishte jashtë informacionit apo angazhimeve të saj si një vend fqinj për të parë se ç'ndodhte në Maqedoni dhe për të qenë në komunikim të vazhdueshëm me autoritetet, veçanërisht me shqiptarët në Maqedoni. Situata ishte jashtëzakonshme që ndodhte dhe natyrisht në situatat jashtëzakonshme përsëri mbi sundon interesi i shtetit dhe ishte pikërisht ky interesi i vendit dhe i shtetit dhe interes kombëtar që më bëri që të tejkaloj atë raport që kisha vendosur vetëm institucional dhe aspekt individual me qeverinë. Dhe pyetja e fundit, zoti president, po të hidhni një shikim të qenurit president, shefi shtetit, mund të ndani me teleshikuesit tanë këtë përvojën e deri tanishme, ku ja dolet të keni sukses, ku mendoni se do të arrini? Shiko, unë jam një njëri si gjithë qytetarë të tjerë, si gjithë njërzit të tjerë, dhe po të më pyesësh për veten, unë do flasë vetëm pozitivisht për veten time. Kështu që vlerësimin më të mirë ta bëjnë njerëzit, ta bëjnë qytetarët, ta bëjnë shoqëria, e cila gjykon në mënyrë shumë civile, shumë gjatë ftohtë dhe shumë të drejtë për drejtë dhe shumë të saktë. Detyra ime është të përpiqem. A e bëj çdo gjë në mënyrë perfekte? Jo, nuk besoj. Është do të ishte një qenje jashtë realitetit të thojë që çdo gjë është kryer në mënyrën perfekte. Perfeksioni është gjithmonë i pamundur dhe nuk mbrihet asnjëherë. Por e rëndësishme tek unë ka pasur parimi që angazhohu dhe përpiqu me dëshirë reale, me vullnet fort, me transparencë dhe me realizëm, me ndershmëri. Pastaj, ti asnjëherë vetëm nuk mund të realizosh objektivat e tu, sepse në fund-fundit një individ është pjesë e një procesi vendimarrës, por implementimi vendimarrës kërkon angazhimin e gjithë mekanizmit. Kështu që në kontekstin e funksionimit të një mekanizmi zinxhir që është në një shtet, sa do i rëndësishëm që tjetë roli një individi që është i rëndësishëm, dhe unë nuk e mohoj rolin e individit, absolutisht është shumë i rëndësishëm, por ai ka nevojë të jetë gjithmonë në harmoni dhe në kohezion me të gjithë hallkat e këtij mekanizmi. Kështu që edhe në këtë kontekst unë kam parë veten gjithmonë të angazhuar dhe të prirur edhe me qeverinë, edhe me parlamentin, edhe me shoqërinë civile, edhe me median, edhe me aktorë të ndryshëm, me institucione të ndryshme, edhe me qytetarin e thjeshtë, si një proces i vazhdueshëm, jo vetëm komunikimi, por edhe kontributesh. Zoti President, faleminderit që ishit mysafir i televizionit Art me Selina Tetov. Për mua ishte një kënaqësi shumë e veçantë që pata këtë bisedë me juve. Më lejoni atëherë me këtë rast, me që ishte ky kontakti i parë kështu intervist me televizionin tuaj, në radhë parë të uroj stafit, të gjithë kontributorëve të këtij televizioni suksese dhe punë të mbar, por njëkohësisht të gjithë shqiptarëve në Tetov,
por në gjithë Maqedoninë ku ata janë, më të mirën në radhë parë mbarësi në familjet e tyre dhe gjithmonë më shumë përgjegjshmëri në radhë parë përfaqësuesve të tyre në aspektin e realizimit të interesit të shqiptarëve atje në Maqedoni, edhe të interesave të vetë shtetit dhe të shoqërisë në Maqedoni, e cila pa shqiptarët, pa kontributin e shqiptarëve dhe pa përparimin e shqiptarëve, do ta ketë jashtëzakonisht të vështirë të përparojë si një jetër. Faleminderit edhe një herë zoti president. Kënaqësi. Miq të nderuar, ndoqët intervistën ekskluzive me presidentin e Shqipërisë, zotin Bujar Nishani. Unë jam Seladin Xhezairi, miru pafshim.